Kisha katolike në qytetin e Fierit pas ditën e të shtunës do të mbajë një mesh për vizitën e Papa Franceskut në Shqipëri. Për besimtarët fierak, kjo vizitë është një ngjarje e madhe dhe mbart një mesazh shumë domethënës për gjithë shqiptarët, si ajo për vuajtjet në periudhën e komunizmit. Padre Car Jeroslav, përfaqësues i Kishës Katolike në Fier, shprehet se kjo vizitë i lumturon besimtarët katolik dhe jo vetëm. Sipas tij, kjo është dita kur shqiptarët i tregojnë botës dashurinë e tyre ndaj Zotit dhe bashkëtesën fetare si një pasuri e çmuar. Me prezencën e ti, domethënë ka dëshirë, domethënë të mbështesë edhe bashkëtesën fetare që ekziston këtu në Shqipëri, që besoj është një fenomen për Europën. Kisha Katolike në Fier ka krijuar edhe mundësi transporti me autobus për ata besimtar që kanë dëshirë të ndjekin meshën në Tiranë, por nuk kanë mjete për të udhëtuar.